Kulineria prodhimet bujqësore me qershit e famshme të Dibrës, mjaltin bio dhe tradita e artizanve janë bërë bashkë në panajirin e çeljes së sezonit turistik Dibrën Fest. Stindat me produktet naturale të frutave të pranverës, por edhe muzika e festa e fëmijëve sollën një atmosferë festive në bulevardin e Lezi Sufi. Në vizitën e panajirit nuk munguan dhe ministri energjetikës Belinda Balluku dhe ajo e bujqësisë Frida Krifca. Vetëm me një kalim që kemi bërë sot në bulevard, kemi arritur të kuptojmë se çfarë diversiteti të madh mund të gjesh në Dibër dhe se sa shumë gjëra mund të bësh vetëm në një fundjavë. Për ministrën e bujqësisë, aktivitetet e tilla janë një mundësi e mirë për të promovuar atraksionet natyrore, agroturizmin dhe turizmin kulturor të Dibrës. Është një qark me një traditë bujqësore blektorale mjaft të theksuar, tashmë me rrugën e arbrit, e cila mundëson aksesin më të lehtë të fermerëve që të mund të dalin në tregje më të mëdha. Dibra gjithsesi ka një potencial të jashtëzakonshëm edhe me blektorin, ka një potencial të jashtëzakonshëm dhe me turizmin rural, ka qenë përfituese nga programet tona të mbështetjes. Dibrën Fest do të vazhdoj për 3 ditë me ture në destinacionet të ndryshme turistike, ku nuk do të mungojnë dokumentarët dhe koncertet me këngëtarë të njohur si Elita 5. Urit kalon!